gjithë, për gjithë juve që jeni duke na ndjekur. Sot po fillojmë javën me shpresë që të kemi shëndet, dhe të kemi një ditë të mbarë dhe ju urojmë një javë të mbarë dhe të mirë. Natyrisht pra këtë ditë këtë javë e fillojmë faktikisht me ditë zie. E tini të gjithë pas ngjarjes tragjike cila ndodhi pra në Kroaci, ku humbën jetën 10 persona, 10 bashkombastan, si dhe u lënduan 10-rat tjerë. Ngushëllime familjeve të këtyre viktimave, ndërsa të lënduarve, ju urojmë që të shërohen sa më shpejt dhe të vazhdojnë normalitetin e tyre. Ne programin tonë sot do të realizojmë e gjithatë dërin orën 11:30 minuta dhe do të cilim shumë qka të kju. Juftojmë që t'jeni pjesë e jona dhe të ndishtni të gjitha bisedat të cilat ne do t'i realizojmë sot, si dhe kronikat të cilat do t'i kemi në kuadrë të kësaj paraditeje. Dhe përveç kronikave dhe gjitha gjërave që i pralemëri Merita, ne kemi si gjithmonë edhe motin, se si do të jetë moti sot në Kosovë. Atëherë, moti kryesisht do të jetë i këthjelët, e po ashtu do të përfundoj me mot kryesisht të këthjelët, pra sot do të kemi mot me temperatura 16-33 gradë Celsius, ndërsa nesër pritet të mbaj mot kryesisht i këthjelët, temperatura do të shënoj ngritje, ato do të sillen në mes 17-35 gradë Celsius. Kurse ditët në vijim do të karakterizohen me mot kryesisht të këthjelët, gjithashtu dhe me temperatura të larta. Në mëngjes, temperatura do të cilën në mes 17-19 grad, kurse ato maksimale në mes 33-35 grad Celsius. Që do tëtë përgaditoni sërish për një vapë të re, e cila do tjetë në vendin tonë, e që besoj se ka kohën pra, ende veç jemi në korek, e kemi dhe muajin më të ngrot, realisht muajin në gusht. Kështu që të arsysh me këto temperatura kur djetë se në qfar periude apo qfar periode të vitit jemi. Temperatura do të ngritën dhe ne bashkë me temperaturat vazhdojmë dhe ne. Tek ngjarjet e ditës, sot me që do të karakterizojmë? Nuk e di nëse veç ka shumë aktivitete, duke ditë që e pame dhe në lajme se kryetari komunës o Prishtinës ka paralajmruar që sot do të pezulloj të gjitha ngjarjet, të gjitha aktivitetet në shenjë solidarizimi pra me ngjarjen tragjike e cila ndodhi gjatë ditës e djeshme, ku atje pra humbën jetën 10 persona, si dhe u lënduan me 10-rat të tjirë. Nuk e di të shohim këtë tabelën, ka diso aktivitetin, ndonë se jo dhe të shumë të aport, shohim pra se qëfar do të realizohet sot. Dhe ngjarja që do të realizohet sot është në orën 9:30, kryetari Odës Ekonomike të Kosovës, Berat Rukiqi, mban konferencë për media. Ndërsa Komisioni për të drejtat dhe interesat e komuniteteve dhe këthim shqyrton projekt ligjin për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit mbi ndarjet bugjetore për bugjetin e Kosovës për vitin 2021 me raport amandamentet Komisionit Funksional për bugjet, punë dhe transfere. Ngjarja fillon në orën 10. Dhe një ngjarje tjetër në orën 10 që do të filloj zbulohet plaka përkujtimore dedikuar zyrtarve policor të rënë në krye të detyrës heronjave të Kosovës, objekti i drejtorisë përgjithshme të policisë së Kosovës në Prishtinë, hapësira e jashtme pranë përpara objektit. Komisioni për legjislacion shqyrton raportin dhe amendamentet të Komisionit Funksional të projekt ligjit për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit mbi ndarjet bugjetore për bugjetin e Kosovës pra për vitin 2021. Ka të përsërisht me ngjarjen që e tha më parë. Po, dhe po ashtu një ngjarje në orën 10, prorohet libri Adem Demaçit, Burgjet e mija, fati imi madhë. Pra, ngjarja njëjtë, por që vazhdo në orën 11, Komisioni për Integrimi Evropiane shqyrton projekt ligjin për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit mbi ndarjet bugjetore për vitin 2021 në orën 11. Dhe ngjarja tjetër në orën 14 dhe fundit, Kryesia e Kuvendit të Kosovës mban mbledhjen e radhës që do të jetë në Kuvendin e Kosovës. Ngjarja pra është në orën 14. Dhe një ngjarje tjetër e cila është e fundit e ditës së djeshme, është Ministria e Shëndetësisë së Kosovës ka njoftuar se në Kosovë janë shëruar 25 raste me COVID-19, nga testimet e 2102 personave të dyshuar për koronavirus. Sipas të dhënave të Ministrisë së Shëndetësisë, gjatë 24 orëve të fundit nuk janë shënuar asnjë rast vdekje, ndërsa numri i të shëruarve është vetëm 1. Që nga fillimi i pandemisë në Kosovë janë shëruar 1817 raste pozitiv me COVID-19, ndërsa 2000
e 265 vdekje, derisa numri të shëruarve ka shkuar në 105.591, ndërkaq numri aktiv i rasteve është 161.000. 161. Numri rasteve po, aktive në vendin tonë, që urojmë natyrisht edhe ata të shërohen sa më shpejt. U rikthyem përsëri së bashku, po në studio kemi mysafirin Sami Shahini, drejtori i programit Teach for Kosova. Teach for Kosova është organizatë e Institutit Veror 2021, e cila ka filluar që 5 javë dhe është për trajnimin 5 javor për mësimdhënësit lider të rinjët në kuadrët e institutit, po që po mbahet në shkolla verore me kozgjatje prej 3 javësh. Dhe Samir Shahinin e kemi këtu në studio. Përshëndetje e nderuar. Përshëndetje. Mirë se ke ardhur. Mirë se gjeta. Mirëmëngjes Samir, mirë se erdhe. Mirëmëngjes Merita, faleminderit. Ju pra vesh keni filluar me aktivitetet, faktikisht 5 javë do të realizoni Institutin Veror. Një numër i madh sigurisht e din rreth aktiviteteve, por për shikuesit e tjerë do të ishte udhës ndoshta na tregoni çfarë keni realizuar dhe çfarë deri në fund të këtij aktiviteti. Okay, fillimisht Teach for Kosova është një program i fellowshipit, i cili rekruton dhe trajnon rinin ose të rinjt më të suksesshëm në fusha të ndryshme të studimeve për t'i përgatitur ata për ditën e parë në shkollë dhe ata që ndrojnë në shkolla publike të vendit për 2 vite për të sjellur ndryshime ose për të kontribuar në rritjen e cilësisë në arsim. Dhe Instituti Veror është ajo eventi ose ngjarja kryesore gjatë vitit për te proceset të rekrutimit, trajnimeve para prake, trajnimeve post institut, po instituti është përgatitja kryesore që ju jepet këtyre 15 deri 20, këtë vit i kemi 20 mësimdhënës të ri që kemi rekrutuar, në mënyrë që ata të përgatiten sa më mirë për ditën e parë të shkollës. Në total, si bëhet rekrutimi i tyre, sepse do nuk është numër shumë i madh, 20. Jo, ndërsa kërkesat, po, tamam. Jo, po mendoj kërkesat janë të mëdha, ndërsa 20 duket pak si shifër. Duket pak si shifër nëse shpërndahet në gjithë vendin, po ideja është që programi i Teach for Kosova është program i vazhdueshëm dhe përsëritet çdo vit, vit pas viti. Sot mund të jetë pak, janë dikun 33 që janë rekrutuar në 2 vite, po pas disa viteve do të kemi mbi 200 për shembull të ri e të reja që kanë përfunduar programin tonë, kanë kaluar në përpërvojën e tyre 2 vjeçare në shkolla dhe së bashku e bëjnë e krijojnë një forcë kolektive e cila i ndihmon njëri tjetrit dhe bashkërisht sjellin ndryshime në sistemin e arsimit në Kosovë, pavarësisht se ku ata do të përfundojnë karrierë. Qëllimi i programit tonë nuk është që të rrisë numrin e mësimdhënësve në Kosovë, i cili edhe ashtu është një sistem i mbingarkuar me mësimdhënës, po është ideja është të sjellim lider të cilët pavarësisht se ku përfundojnë në karrierë, mund të përfundojnë në media, mund të përfundojnë në institucione publike apo biznes dhe të japin kontributin e tyre përmes punës dhe përmes dashurisë që kanë kultivuar për arsimin gjatë kësaj periude 2 vjeçare që kanë kalu. Ju pëtët, rekrutimi. Po, si rekrutimi. Procesi rekrutimit është kogja i sofistikum, është i bazuar në modelin në të cilin në tërë organizata e bazën punën e saj, pra ne jemi partner të Teach for All, që është një rjetë global në mbi 65 shtetet të botës. Kosova ka qenë partneri 60 jubilar i këti rjeti global, dhe ne e marim modelin e tyre dhe aplikojmë në kontekstin duke kontekstualizu në rrethanat e Kosovës. Rekrutimi bëhet në disa faza, fillimisht është një formë aplikimit online, e cila hapet në nëntor të secilit vit, pastaj përmes aplikimit online shkurtohet kogja shumë numri. Kush ka drejt të aplikojë në mënyrë që të informojmë pra ata të cilët duan që të jenë pjesë e këtij programi? Prej cilës moshë ndoshta? Në fakt, prej cilës moshë përcaktohet pak a shumë prej studimeve, sepse ata duhet të jenë të diplomuar ose në master ose kemi edhe kandidatë që janë në studime të doktoratës. Po, do të bachelor patjetër duhet jetë e përfunduar. Po, si në fakt në kohën e aplikimit nuk është patjetër, në momentin e aplikimit me kusht ne kemi kusht që ata të përfundojnë studimet derisa fillon Instituti Veror, pra deri në qershor. Po, që mund të jetë ndonjë provim i papërfunduar. Po, ose tema e diplomës që zakonisht po mbetet si peng i përfundimit. Ndërsa mosha tavani për aplikim është 35 vjet. Pra nuk mund të jenë aplikant më të vjetër se kaq, kushti tjetër i vetëm me të rinj, po jo me të vjetër se 35. Kushti tjetër i vetëm është që duhet të jenë qytetar të Republikës së Kosovës, pavarësisht se ku kanë përfunduar studimet, për ne nuk kanë peshë nëse janë arkitekt, jurist, ekonomist. Çka kërkojmë është që ata të kenë një vizion për të sjellë ndryshime në cilësitë e arsimit në Kosovë, ta ndajnë atë vizion që e ka edhe organizata jonë. Pra të kenë dëshirë të punojnë për të paktën 2 vite në sistemin e arsimit të Kosovës, të njohin problemet e pastaj nga aty të vazhdojnë tutje në karrierën e tyre. Do të thotë nëse ka qytetar nga Shqipëria ose Maqedonia nuk do të jenë pjesë?
Jo, në fakt, qytetarë që nuk posedojnë shtetësitë të Republikës Kosovës nuk mund të jenë pjesë e programit, ndërsa ne jemi të hapur dhe kemi filluar tash një bashkëpunim me Ministrinë e Punëve të Jashtme që të rekrutojmë edhe nga diaspora. Pra qytetarë të Kosovës të cilët jetojnë në diaspora, ata mund të aplikojnë në programin tonë. Këtë vit, në fakt, në nëntor, do të hapet thirrja për herë të parë edhe për qytetarë nga diaspora. Jemi në koordinim me Ministrinë e Arsimit dhe me Ministrinë e Punëve të Jashtme që ta bëjmë këtë mundur për herë të parë në program. Pra është vetë drejtori organizatës sonë, Egzan Gashi, është një shtetas amerikane dhe shtetas i Kosovës, i cili ka lënë jetën atje, për shkak të përvojës që ka pas në Teach for America për disa vite, është këthy me idejnë të themeloj programin këtu. Ne besojmë që ka shumë të tilë të rije të reja në diasporë të cilët kanë dëshirë të jashtëzakonshme të kthehen për të paktën dy vite të kontribuojnë në vendin e tyre. Edhe po dojmë të me shfrytëzu këtë rast, po. Nëse mund të themi, po. Kush aplikon më tepër në këtë program? Ata të cilët janë të punësuar, duke ditë që kemi dhe një numër të madh të mësimdhënësve të rinjve tanë, të cilët nuk e kanë shansën që të jenë marrëdhënie pune. Fillimisht edhe ne kemi pas frikë që programi jonë do të shihet vetëm si mundësi punësimi. Po fatmirësisht e kemi të kalu këtë gjatë rekrutimit të parë, duke pasë kemi pas të rije të reja të cilët vetë janë të angazhuar në një punë, po ju ka pëlqyer jashtëzakonisht shumë programi, edhe mundësia që ligjerojnë të paktën ose të japin mësim të paktën 2 vite dikon. Ka shumë njerëz profesionistë të fushave ndryshme, mund të jenë edhe ju që keni ndërtuar një karrierë, po e keni një pasion brenda që të ligjeroni për pak kohë dhe të njeheni problemet e sistemit të arsimit. E programi jonë ofron pikërisht këtë që në një pikë gjatë jetës ata të kenë rastin të kyçen edhe në sistem të arsimit. Po. Dhe me çfarë eksperjenca ndohen faktikisht ata të cilët janë pjesë e këtij programi? Nëse nisim për Institutin Veror, është ajka e gjitha atyre që i bëjmë gjatë vitit, kënaqen jashtëzakonisht shumë dhe është një përgatitje me mbi 200 orë trajnim që ju ofrohet. Kemi folës të jashtëzakonshëm që vinë në Institutin Veror. Kush janë trajnerët? Trajnerët kryesor jemi unë dhe Egzoni, po ne angazhojmë në vazhdimsi njohës të fushave të ndryshme sepse ne nuk mund t'i dimë të gjitha dhe angazhojmë ekspert në fushat të caktuara që të plotësojnë atë boshllokun që mund ta lëmë ne. Kemi angazhuar, kemi ftuar në fakt edhe lider model për këta 3 e 3-a që ne i rekrutojmë. Vitin e kaluar, për shembull, kemi pasur edhe kryeministrin e tanishëm, edhe presidentën në si folës në institut. Këtë vit, fatkeqësisht, presidenta u dashtë të lutoj në Tokio dhe ka dërguar vetëm një video mesaj të cilin, për siguri, keni mund të shenë në faqen tonë në Facebook. Fëqizimi i gruas në Arsem ka shenë, faktikisht. Po, ajo ka shenë tema specifika. Po, se ideja është na në shumë, shumica e aplikantëve, po edhe atyre që rekrutojmë janë mbi 80% janë gra, janë vajza të reja, që na bën me undi shumë mirë, edhe pse është pak shqetësuese se numri i djemve nuk është i kënaqshëm. Po me kohë ne i bëhet normalizohemi. Sigurisht, po kemi shumicën e kemi vajza dhe prandaj edhe kjo temë është ndërlidhur me presidentin. Po, mirë, në kuadrë të këti Instituti Veror, pra ju organizoni edhe shkollën verore, që është shumë e rëndësishme, besoj duke di që ka shkollat shumë ta verore, shkolla private, ku prindrit obligohen shpesher të dërgojnë fëmijet e tyre për shkak të marrëdhënieve të punës, po në anën tjetër, pse janë kreative, pse fëmijet faktikisht gjatë kohës e janë pushim, nuk është në regull të qëndrojnë gjatë tërkohës, për të mirë me diçka kreative. Por diçka publike në këtë rast që po realizohet nga disa shkolla me një numër të fëmijëve dhe ato po e realizojnë në shkollën Gjemail Mustafa. Po. Janë fëmijët e klasëve të 7, nëse 6-7. 6-7. Si po pritet kjo, sa duket atraktive dhe kreative për nxënësit, por edhe për mësimdhënësit? Jemi fillimisht me përmend, jemi shumë falemderues ndaj komunës Prishtinës që tash është viti i dytë me radhë që po na mundsojnë që edhe institutin po dhe shkollën verore ta mbajmë në hapësira të shkollave publike. Këtë vit kemi shku një hap më tej, kanë ofru bashkëpunim në përfshirjen e nxënësve nga këto shkolla. Kemi 5 shkolla të kryesisht të qytetit, në fakt, janë të gjitha jo të fshatrave, për shkak të mundësive financiare që sigurohet transportet, gjitha ato tjera. E kemi shkollën Asim Vokshi, Elena Gjika, Hasan Prishtina, Dardania dhe Gjemail Mustafa. Të gjitha këto shkolla janë informu paraprakisht disa muaj që si mundësi nxënësit e klasëve të 7-a mund të marrin pjesë në një shkollë verore. Është ai boshlluku shumë i gjatë që përmendet edhe ju gjatë verës,
i cili asnjëherë nuk ndikon pozitivisht. Në fakt, ka shumë studime që tregojnë që ndikon negativisht në shkputjen nga ato që kanë mësuar. Së është e nevojshme të bëhet shkputje totale. Sigurisht, dhe është shumë vështirë që nxënësit të mbajnë një lidhje duke lexuar pa qenë të obliguar, ose të mbajnë një lidhje për të bërë aktivitete pa qenë të obliguar. Lektyrat, romanet. Është kogja vështirë të imponohet kjo. Nxënësit sa po janë të interesuar? Shumë, në fakt nuk kemi pritur që të kemi një numër kaq të madh për shkak të pushimeve verore, për shkak të zgjatjes së vitit shkollor, i cili ka përfunduar pak javë më herë, ka përfunduar në korrik, me dy korrik. Dërsa ne kemi fillu me 19 korrik, ka qenë shumë afer edhe nuk i kemi dhe në kohë. Pas 2 avë, faktikisht. 2 avë. Kjo ka qenë frika jonë që nuk do të kemi nxënës mjaftushëm, po kemi rreth 70 nxënës që pëmarin klasë, janë të pëmarin pjesë në klasë. A, është mjaftushëm? 70? Po, për ne po, sepse ne kemi pas edhe ashtu synim të kemi grupe të vogla, mësim dhe nësit tanë janë 20 dhe janë të ndame në grupe nga 3 ose 2, të cilet menagjojnë një klasë prej 8 deri në 10 nxënës. Që kështu do të ishte faktikisht në këtë mënyrë do duhet marrë mësimi. Po, sigurisht. Kjo do të ishte ideale gjithkund, po për shkak mundësive nuk është që aplikohet ashtu. Aktivitetet tona janë tërësisht të bazuara në aktivitete praktike, në lojna, në projekte të ndryshme dhe asnjëherë në ligjërim ose me mësimdhënësin e qendër. Dhe këtë ja kemi bërë shumë qartë edhe mësimdhënësve tanë që projektori, leximi prej laptopit janë të ndaluara. E që po e pëlqejmë besa fëmijët shumë. Shumë. Unë e kam nipin pjesë e kësaj shkolle verore dhe fëmijët e dim, sidomos mosha klasa e 6-7, që kanë dëshirë më tepër disa aktivitete, më tepër kreativitet, nuk e duan atë mësimin klasik. Dhe ai po thotë se po i pëlqejnë shumë shkolla verore. Çfarë po bëni konkretisht? Jep një shembull të mirë edhe për... Ku punohet më shumë? Po pra. Ne kemi 20 lanë të ndryshme, se cilim si mëndonë se ofroni lanë të vetë. Kemi prej mitologjisë, që është një temë, ndoshta veç një temë që kaluat shumë shpejt në histori, ose në lanë të vetë. Që është gabim. Pastaj kemi metoda atraktive të mësuarit gjuhës angleze, kemi metoda këtë tjera të mësuarit fizikë, biologji, ekologji, e lanë janë ka gjithë shumë të ndërlidhura me ato që i ka në shku. Me sistemin arsimor. Me sistemin arsimor, po janë forma se si realizohet është krejnë ndryshe. Për shembull në landën e biologjisë, për me marrë një shembull se qysh po knaqen këta, herë në kaluar, ata kanë pa në praktikë se si bëhet kompostimi i frutave. Pra një prej mësimdhënësve tona ka sjell disa lëvozhga të frutave, duke u tregu se ato nuk duhet hudhen, po mund të kompostohen duke sjell edhe dhejun, shportat edhe gjitha ato. Ne është mirë me përmend që edhe këtë vit, po edhe në vitet tashme, kur të organizohet një shkollë verore, i mbulojmë të gjitha shpenzimet. Për shkollat, për shembull, asim vokshe Lena Gjika, i me duke siguru transportin, dhe për të gjithë të tjere, ushqimi pa tjetër, edhe materialet me cilat punohet. Pra, ka materialet të shumëta, sepse sa ma atraktive që bëhet ora, kushton ma shtrejnë. Absolutisht, po. Edhe për ata dhe mësim dhënësit që peshe herëthuat që janë gjithmonë ma shumë se gjysën e rogës e qojnë, edhe mësim dhënësit në shkolla publike, ma shumë se gjysën e rogës e qojnë në blerje të materiale për me bëhet orën atraktive. Po ne kemi mbulu gjitha këto në këtë shkollë verore, edhe njësoj do të bëhet edhe vitin ashëm. E është letësim edhe për prindërit, sepse ne kemi ditë që për te gjitha të tjerave, këj vit ka qenë edhe financiarisht i vështirë, dhe nuk ka qenë e mundshme që le që jo të kërkohet pagesë prej tyre, po edhe të mbulojnë çfarë do shpenzimi. Pra, e kemi siguru të gjitha për ta. Vitin arë që më pëtoni me thonë që kemi kërku pagesa, qka? Jo, nuk është plane. Të shtonë në regullat në shtë. Jo, ta më puna. Edhe vitin arë që më do tjetë kështu falas, me siguri edhe në shtë edhe maj pasur se sa këtë vit, sepse... E, ta është të atë mirë. Këtë vit edhe ne kemi pas, më falë e këzona, edhe ne kemi pas vërtërsi, si kurse gjdo sektor tjetër, financiarisht, dhe prandaj në është ta nuk ka qenë ma e mira që kemi pas qef me ofru për nëzënsit, po vit pas viti dhe tjetë. Ishi duke të reguar knatësi që nëzënsit janë duke e përjetuar, po ju si mësim dhënës, sa jeni të kënaqër? Jashtë zakoni shumë, na kemi pa shpres, është mirë me përmend, sepse këta mësim dhënës që thash ma herët, shumica për tyre nuk kanë pas përvojnë arsit. Po, janë pa eksperiencë. Janë pa eksperiencë, dhe tash po kanë rastin të dalin para nëzënës dhe të kuptojnë realisht se si qëndron sistemi arsimit. Duke qenë se ne kemi një mostër shumë përzimet nëzënësve, nuk mundim e me thanë se kanë si nëzënës të matë mirë, ose matë sukses shumë shkollë. Përzgjedhja ka qenë varësysht nga dëshira, vullneti nëzënësve, po. Sigurisht. Edhe kjo përna jep me pa se shkolla tona kanë nëzënës jashtë zakonisht pregaditun, që mund t'jenë konkurent me gjithë vend. Po doja të pysja një horit e nëzënësve. Janë t'jashtë zakonishme. Ne nga një herë dhe pozihemi në situatat si kleqme, sepse po din në disa raste ma shumë se ne, kanë talente në muzikë, kanë talente në valzim, në gjithë fush. Nuk është e letë me punu me nëzënës, aqë më tepër me nëzënës të pregaditun aqë mirë,
Po kjo tregon edhe një anë tjetër që ne po e shohim në praktik taman para syve të na ndodh që sistemi publik I arsimit sa doj përqeshur që është përgatit në zënës të jashtë zakonshëm. Është I pështirë si sistem, duhet shumë punë, mirë po dhe nuk është shumë kreativ faktikisht, por në anën tjetër njohuri, bazë dhe të tjera jep më shumë se çdo sistem tjetër, ndoshta edhe I arsimit privat që është vendin tonë, mund ta themi lirisht. Po po, ne po e shohim pikërisht këta, sepse ne kemi pas paragjykime tona, sikur se secili qytetar I vendit që sistemi publik I arsimit ka shumë probleme, nuk kanë kushte, nuk kanë mësimdhënës të përgatitur mirë, çka po diun politizim e nepotizëm, po çka këto po bëjmë poshtë kur po e shohim çka kemi produkte të tyre që ne jemi të punu tashmë. Por fëmijët, nxënësit faktikisht e duan këtë anën e cila ju mungon ndoshta në sistemin arsimor publik. Jo ndoshta edhe me dëshirën e vetë mësimdhëmësve, por sistemit dhe mbi ngarkesës së madhe e cila diskutohet që është në vazhdimësi. Sa po mundeni ju që këtë mënyrë kreative, këta mësimdhënës të rinj, këta rekrut të rinj që ju po I bëni, që sa do pak ta shpërndajmë përvojën e tyre edhe me mësimdhënësit të cilët janë aktualisht kyçu në sistemin arsimor, dhe a mundet që diçka e tillë faktikisht bëhet edhe në shkollat publike? Sigurisht. Sepse I përmendet mjetet, kushtet, numrin e vogël të nxënësve. Ne për shembull është mirë me përmend që këtë vit I kemi dy donator privat, të cilët I kemi angazhuar në formë krejt në bazë të vullnetit tonë për miuqas. Për shembull korporata Ujë Rrugove është duke ndihmu një institut veror të një organizate qeveritare, një të nkoa dhe Coca-Cola. Pse në diçka t'il nuk mund bëhet edhe prej shkollave publike? Një mësim nëzë mund t'i qaset letësisht një korporate, një biznesi lokal, për cilë materiale që atyre ju duhen për realizimin e një ore atraktive. Problemi është që në shkolla publike ka mbi ngarkesë të nxënësve, edhe ka shumë pak buxhet për shkolla. Shumica e buxhetit në tërë sistemin arsimit në Kosovë fatkeqësisht shkon për paga, mbi 80% llogaritë që shkon për paga. Ndërsa pjesa tjetër mbetet për mirëmbajtje të infrastrukturës edhe materiale. Që ne kemi parë te pandemia që ka pas mungesë edhe të gjërave elementare higjienike. Shumë e vërtetë, shumë esenciale. E programi jonë synon që na kanë herë po thojmë se në shaka me shpërnda këtë virusin, e punës tonë atraktive edhe të tjerë, sepse është virus I mirë, mësimdhënësit tonë nesër do t'jenë në gjithë Kosovën, nga Kamenica, në Gjakovë, në Mitrovicë, Vushtre, dhe gjitha komunat ku ne kemi marrëveshje bashkëpunimi, aktualisht kemi marrëveshje me mbi 9 komuna, po jemi në stop t'u e rritë numrin e komunave. Dhe këta do t'kenë kontakt me kolegët e tyre, dhe do t'ju të regojmë se si po e bojnë orën e vetë mësimore, dhe ku I kam mësu, e që ka kam mësu, që shpo e gjenë materialet, që shpo mobilizojnë bizneset. Edhe është shumë e leqë që kjo virus pastaj me ndiku dhe të ata. Shpërndat për së mire. Që ka ndodhë me këta rekrut, me këta mësimdhënës pas 2 vitesh? Pas 2 vitesh, ata kalon në një lëvizje që ne e quim alumni, lëvizje alumni e organizatës sonë. Në shumicën e rasteve, ata dalin prej sistemit arsimit dhe ne ndihmojmë që ata të avancojnë tutje në karrierë, si pas ambicjeve që ata I kanë edhe shkollimit, po në një numër kogja të madhe ata të qëndrojnë në sistem të arsimit. Për shambull, ne tek I kemi vitin e dytë të programit, dhe enda asë një fellow I programit to nuk e ka përfundu këtë dy vjeqare, po presim tash të kalojmë në fund të vitit arshëm në levizin alumni me kohortën e parë, sepse ne I quim kohort pas kohort, vit pas viti që I rekrutojmë. Dhe ideja është që një pjesë e madhe e shkollave po e shojmë që kanë dëshirë të ndalin këta mësimdhënës dhe mësilon me dalë prej... Doja të pyesja, ndodhë që me ndalë shkollat e ndryshme në Kosovë? A keni pas në do një kontakt gjithashtu me komunën, me drejtorinë e arsimit, me... A përvret një bashkëpunim që do duhet të jeti ndërsjel mes jush? Shumë, edhe këtu kemi pas skepticizëm që komunat nuk do të na presin shumë mirë, kanë mësimdhënës tepër edhe kush me umarë me tiqë për Kosovën me pru, këta po dojnë me pru mësimdhënës shtesë. Po është dasht me kalu kjo me dyqysh, me vështërsi, që me... Në gjithë një vegë zemirë. Në gjithë një vegë zemirë, që me ildanë rastin këtyre mësimdhënësve tanë, sa me pas rastin ata me I pa. Edhe sigurisht, ku do në komunat Kosovës, ku ka njerës që adojnë të mire në arsimit, mujnë me I pa këto. Sepse fatkecisht jo në gjitha komunat e Kosovës kemi njerës që adojnë të mire në arsimit edhe aty janë disa probleme, po edhe ato do të kalon. Për ndryshe, ne kemi bo një vlerësim të mësimdhënësve që I kemi vendosë në shkolla, në Ferizaj, në Prishtin, në fakt në Prishtin I kemi dy nga kohorte e parë, edhe rezultatet kanë qenë jo të knashme, po 100% të knashme, që jemi befasua dhe vetë. Kemi pas vlerësim ne në klasë, pas ta edhe kemi bo intervista me drejtor të shkolla, për me pasë që ka mendojnë ata për mësimdhënësit tanë. Edhe qëto fjallë që ata kanë thanë, ka qenë
jashtëzakonisht pozitive për punën e këtyre mësimdhënësve. Për shembull në fshatin Shkobaj, në daljet të komunës Prishtinës, kemi një vajzë mësimdhënëse klasore, cila për herë të parë në historisë të shkollës është bërë koordinatore cilësisë. Do të thotë asnjëherë nuk ndodhi një mësimdhënëse klasore më bëhet koordinatore cilësisë, asë zakonisht kanë ciklet më të larta të mësimdhënës që marrin këto pozita. Kjo është ju është besu prej drejtorit të shkollës për shkak të performancës së saj. Ajo ka filluar kogja tash është mirë me përmend edhe një anë tjetër që ndoshta nuk ju vjen mirë njerëzve në sistem të arsimit, po shpeshherë mësimdhënësit tanë shihen edhe me një sy të keq, sepse ju nxjerrin punë kolegëve të vet. Po. Pastaj nëse e shet që një mësimdhënës po punon mirë, po angazhohet, ka entuziazëm, ju nxjerr punë, se kur një nxënës në orën e biologjisë kalon shumë mirë me mësuesin, e pastaj shkon në orën e gjeografisë, te një mësuese që vazhdon me majtë mësimin që ka majtë prej viteve të 90-ta, sigurisht që ka me pas kërkesa prej nxënësve, pastaj vjen kërkesa prej prindërve, kur po munden te ekzona me u kënaq pse merit te ju nuk po arrin. Kjo është mirë, kjo është mirë, kjo është shumë mirë. Ndryshimet që ndodhin në virus i mirë. Ndryshimet që ndodhin me mësimdhënë janë shumë hapi mirë. Sigurisht. Edhe ka qenë e domosdoshme. Tash e di që emisioni nuk është për atë temë, veç problemet në sistemin e arsimit në vend janë jashtëzakonisht mëdha. Edhe është mirë fillimisht me kalu këtë fazën e pranimit, sepse kemi njerëz që hezitojnë me pranu edhe duhen me mendu që është mirë, ose nuk është qatë shkeq, po derisa nuk e kalojmë fazën e pranimit, nuk kena me arritë realisht me punu në ndryshim. Po në cilin nga qytetet e Kosovës jeni pritur mësë mirë si institut Veron? Se po besoj që ju ka ndalu edhe e keni një... Po, në fakt i kemi disa komuna, që është me ndasim i vra, po i kemi në komune Kamenicës, Fushkosovës, Prishtinës, Ferizajt, Drenasit, këto komuna kanë qenë prej ditës zero aleat. Që ju kanë përkrohë? Po, i kemi aleat edhe mundim me logarit në ta në qka do që kemi nevoj. Ndoshta ka qenë ajo që tash maheret njerës të duhur në vendin e duhur, ndoshta dhe mënyra se si ju kemi qasë ne, po ka shumë faktor. Këto komuna, sigurisht komuna e Prishtinës është komuna me madhe dhe është aleati ju ndështë ta kryesor, pas te me komuna Fushkosovës kemi pas bashkëpunim të jashtë zakonshëm prej zyrës kryetarit në DKA e gjithandej, edhe komuna Kamenicës, pavarësisht se është komunë shumë e vogël edhe është tu përbal me vështirësi në reforme në arsimit që po e kalon, prapë se prapë ka qenë duar hapër për neve dhe nga ka prit jashtëzakonisht mirë. Njësoj për Ferizajin, jemi shumë falenderus për kryetarin Aliu, cilë është jashtëzakonisht mirë, kupton jashtëzakonisht mirë problemet, nevojat, një kosisht edhe në Drenas, që jemi mirë prit për kryetarit Ladrovci edhe drejtorit drejtorisë të arsimit, jashtëzakonisht mirë. Pra, këto komuna, që është ashtë smuj me ndatë, gjitha janë Edhe sistemin e keni mësu të atil që me i lavdu të tjerët. Me dalë si të mirë. Me dalë, për mirë, për po më pëlqenë kjo sistem dhe kjo metodë, shumë e mirë dhe avancume, kreative një kosisht. Nuk është të qëllim shumë, dhe që realitet. Mirë shumë. Një realitet shumë i mirë. Po, edhe diçka tjetër që më pëlqej të përgjedhja të këmyra që e keni bërë, përfshirja e minoriteteve, e komunitetit RAE gjithashtu, që i dim si janë me përfshirje shumë të vogël në sistemin arsimor, më duket si i kini dhënë hapësirë mjaftë të madhe edhe mësimdhënësve, edhe vetë nxënësve. Në sistemin arsimin Kosovë, logaritët jenë para universitarë në bi 23.000 mësimdhënës. Prej tyre, logaritën vetëm nanë janë të komuniteteve RAM, Ashkali, Egyptian. Asë nuk janë proporcion me përqindje e populatës që ata përbëjnë, asë shumë larkë. Edhe vetëm në programin tonë, ne kemi mbi 5 mësimdhënës të komuniteteve, cilët janë trajnuar në kohortën e parë dhe të dytë, RAM, Ashkali ose Egyptian. Që nëse i këthe në përqindje, brenda 2 viteve, nëse këta rrinë me u vendosë në shkolla, sepse ende nuk kemi arritë fatkeqësisht, do të rritë e numri i mësimdhënësve RAM, Ashkali, Egyptian për 25%, që është e jashtë zakonshme. Edhe ne synojmë që të zgjerohemi tutje edhe të komuniteti turk, komuniteti bosnjak, Kosovë, sigurisht me komunitetin serb dhe tjetë pak ma e fështirë, po nuk është që kemi jashtë radarit edhe atë komunitet. Në anën tjetër, këtë vit, duke qenë shkolla e parë verore, kemi përfshi sigurisht edhe nxënës të komuniteteve jo shqiptare në Kosovë, kemi turq edhe ashkali nga shkollat Asim Vokshi edhe Lena Gjika, edhe jemi shumë të lumtur që kemi nxënës për këtyre komuniteteve, se është nuk do të ishte njëjtë pa ta. Pa ta, sigurisht. Është mirë që nxënës me pa që
munden me pas punë, edhe me nxënës të komuniteteve tjera, dhe nuk është tragjike, në fakt është shumë pozitive. Po edhe mëse nxënës më u pregadit me ndërtu një qasje gjithë përfshirjes ndaj këtyne që shpesh herë mëse nxënës në shkolla publike qalojnë në përfshirje në nxënësve të komuniteteve. Po si janë mërprit me zvetës në nxënësit? Shumë mirë. Po programin dështë ashtë asiskoj që syep hapsir me i pa diferencat, po ma shumë fokusohet në ato përbashkët. Dhe tritan po edukohen gjithë do ditë në të njërën se duhet jetu bashkëresht faktikesh dhe duhet funksionu si një tërsi. Sigurisht, nuk është situata një që shka qenë. Gjithë do ditë të ma shumë ka përmirësim, po ka ende punë për mu ba. Nuk është që duhet me u knasë me qikatë. Absolutisht, ku po qalojnë faktikisht në bazë të punës që e kini bërë dheri tash të rinje tanë? Përmendet anë shumë pozitive të tyre, por a ka diçka që nuk po shkon dhe duhet punu më tepër në drejtim? Qka kemi vrejt, ne gjatë para se të lansot programe është bo një ullumtim në tri komuna Mostër në Kosovë, në Malishev, Mitrovice dhe Gjakov, e në marë si Mostër si reprezentative të regioneve ndryshme, edhe është pa që në shkolla tona ka jashtë zakone shumë diferencë fshatë-qytetë, pra cilësi arsimit, pastaj klasat shoqërore të pasurit dhe kështu me komunitetet etnike, në anën tjetër është një dalim shumë i madhë, sepse kemi pregaditje shumë atë madhë shqiptarve dhe të cilët janë njëtë në klasë me një jashkali ose me një rëmë, e cilë është shumë ambra pas e këse këta. Po me rëndësishmja është që, edhe me e vështira për mjë qasë, ndështë është që ka mungesë tjerë zakonshme të mendimit, kritik, edhe nuk kultivohet sa duhet në shkolla prej mësimdhënësve. Pra mësimdhënja është këgja blanko, edhe mësimdhënës e ligjeran, e përfundan materjen, këthehet në orën tjetër, ndërsa ajo se qka kapë në zënës edhe me qka delë prej klasës, nuk është shumë fokus i mësimdhënësve. A ku punonin në këtë drejtim? Po, tash për këti ullumtimit, ne kemi dizajnu programin tonë, tu bazu që e thash majret kontekstualizimin në rrethona tonë. Na kemi pasë që ka... Bullizmi më pasë është një aftë i shprehur. Bullizmi është shumë i shprehur në shoqërin tonë. Ajo është një problem të jetë i madhe dhe po e shojmë. Dhe në marë dhe me të? Nuk është që mundemi kretë një zirë shumë shpejt. Një ide shumë e mirë që e morë. Po e kemi në mendi, bile kemi si teme dhe tash gjatë shkollës verore, po diskutojsh, po isho edhe mësim dhe nëzë që po diskutojnë shpesher me nëzënë, ose po i targetojnë disa sinjale kur për ju vinë që ka potencial me pas bullizm brenda grupit edhe nuk po i lanë me ecë veç hajtë. Ka rastër kur një vajzit atë një fjallë, një djallit, ose anasiltas, edhe mësim dhe nëzë me njëherë bojnë zgjidhen e problemit, ose diskutojnë atë nuk e lanë me kalu veç hajtë, sepse ajo sa i mshelin sy mësim dhe nëzë veç shkan të urrit. Të urrit vazhdimisht, po. Mirë, jemi nga fundi bisedës, qëfar do të realizoni deri në fund ciklit, a ka diçka të veçantë për cilën s'folëm, sepse folëm bukur gjatë, më duket diskutum shumë. Se vrejta, sa shpet kaloj koha. Ne kemi total programin Institutit Verorës gjatë 5 javë, 2 javë që se kanë kaluj, kemi edhe 3 javë për para, po edhe në fakt me shkollë verori kemi edhe 2 javë, sepse javë e fundit nuk ka shkollë verore, javë e fundit e kemi vetëm me trenjen për mësim dhënës. Një risi e këti institutin nga viti i kalumë është që javë e fundit e kemi thellu pak matutjen në diskutime në mësafer të cilvin prej komuniteteve jo shumicë në Kosovë, në mënyrë që ndërtohet halama mirë qasja ndaj komuniteteve pakicë të mësim dhënës e tanë, do të kemi falës ram, ashkali, egyptian të cilët vjen edhe modele të mira për me unda edhe me fellow stanë, po edhe me vetë antartë të tyre të komunitetit, sepse shpesher të shohet nëse ka njerës cilë kanë arritë diqka e cilë t'janë ram, ose nuk besohet që dikush prej ramve mund t'jetë një profesor, ose dikush prej ashkalive mund t'jetë një boksere, sukseshme. Kemi një vajzë, për shemë, që do të ftohet të flasë, është një vajzë e re, një boksere sukseshme nga PEJA, nëse nuk ka bëj, e cila është komunitetit egyptian. Dhe ajo do të fletë në institutin veror si inspirim për të tjerët. Pra, kjo është një risi, ndërshëta njëse mëj me qujta ashtu prej institutit kalum. Edhe është, ndërshëta se përmenda ma herët që institutit është ndamë në javë, dhe se cila javë ka një temë, një fokus. Një temë të qenë, po. Pra, fillëm prej javës të parë, sesionet themeluse, fundamentale, vlera tona, gjithë shka bisedohet në javën e parë, si hyrje, problemet e arsimit, pas të javë e dytë është në leadership, javë e tretë edhe katërt e fokusuar në mësimdhënje, ma shumë.
edhe java e pestë është në ndërveprim me komunitetin. Në këtë rast, komunitetin e kemi që një hapë matutje duke i vënu ma shumë tekst komunitetet e pakicën. Po, vitet e ardhshme, me ndoni që të arrit një dhe numrin e nëzënës e pjesëmarës, të mos jenë po e zënë vetëm klasët 6-7, por edhe klasët të tjera? Po, këtë vit ka qenë pilot, edhe është hera e parë që kemi organizu shkollë verore me nëzënës, edhe kemi diskutu jashtëzakonisht gjatë me edhe me drejturinë komunale të arsimit në Prishtinë, se cila mos do të ishte më e përshtatshme. Edhe kemi arë në përfundim që klasat e 6-7-7-a duke mos qenë ato që ndrojnë ciklin dalin prej klasës 9 në gjimnazë ose të tjerat, do t'jenë target ma i letë i menagjushëm. Po vitet tjera jemi të diskutu që të diversifikojmë sa më tepër, të kemi nëzënës edhe me dvegjel, po ndërshtatë të kemi të shkollave të mesme. Sepse ne, mësi nëzënës tanë, do t'i shpërndojmë në të gjitha nivellet pastaj, do t'punojnë në shkollat mesme, filore, të ullëta, deri në, se duke fillu prej nivellet para filore. Pra pëse më stupit mundësia dhe në institut të pregaditen edhe me nëzënës të këtyre moshave. Suksese atëherë, Samir, në punë dhe të tje. Shumë knatësi. Faleminderit shumë. Po e përfundojmë pra këtë në bisedë, ku ne bashkëbiseduam për institutin veror, për një kosisht edhe për shkollën verore, cila është duke organizuar këtu në Prishtin, ndërsa në Tiqë for Kosova është ajo e cila po e bën këtë organizim. Në studie ishte Samir Shahini, drejtor i këti programi. Jemi të rishë bashkë për të vazhdu me rrjedhën e këti programit mëngjesit. Tani do të realizojmë një linjë live me kryetarin e komunës e Rauveci, zotëri Smail Latifin, i cili gjendet në Kroaci dhe po ju qëndron afër të lënduarve nga aksidenti i cili ndodhi pra dje dhe mori jetën e 10 personave, por ka dhe shumë të lënduar që po qëndrojnë atje në spitale. Zotëri Latifi, mirë mëngjesi. Po të gjaj pak, që ose mune me në ngretë që dhja po në dëgjanirë. Po të dëgjojmë, ndonë se kishim kërku zë pak më tepër nga regjia që të mund të komunikojmë më letë. Jeni duke vëzitë, si që po e shoh? Pak po i dëgjojmë, që ose ka mundësi me ngretë pak zërën, se pak po dëgjojmë. Se ti jo mua po më dëgjoni apo jo? Po dëgjojmë, po jo mos po na dëgjoni më mirë tash. Tash pak më mirë. Po? Jeni në vetur aktualisht? Ku jeni duke shku? Po në vetur, po jemi rrugës duke shkuar. Keni qenë ende në spital dhe i keni vizitu të lënduarit? Jo, ne nuk kemi arritur ende në Slavonski Brod. Pra jemi rrugës duke shkuar. Rrugë gjatë, ne ka Shqipëria, ka Mali Zi, Kroacia, tash jemi veç duke u ofruar të Slavonski Brod. Po, a keni marrë ndo një informacion nësot se si është gjendja e të lënduarve? Jeni në rjedha dhe me institucionet tjera dhe me spitalin atje? Ne kemi dy të lënduar nga Kramoviku i fshati Kramovik i Rauvecit, nëna me të birë, edhe po shpresojmë që gjendja është jashtë rrezikut për jetë. Uroj që të gjithë të lënduarit të kenë shërim të shpejt dhe ta përbalojnë sa më letë këtë dhimbje, këtë humbje qëtë familjarë të vdekurve. Ne kemi dy nga komuna Rauvecit. Ju shprejmë kushtime juve dhe familjarëve. Apo më të gjami po? Po. Apo më dëgjani? Po, ju dëgjojmë. Ne dy i kemi të vdekur në këtë aksident nga komuna Rauvecit, Anjeza Belanica 18 vjeqare nga Krusha Amode, dhe Kujtim Kastrati 20 vjeqare nga Malqia Vogel, apo si që është quajtur, dhe më dhenë, Radovës. Po, ne edhe njerë, sepse më duke nuk nga dëgjuat, ju shprejmë gushlime edhe juve, edhe familjarve, ndërsa të lënduarve ju urojmë shërim sa më të shpejt. Nuk po ju marim ko më shumë e qenë se jeni rrugës, jeni duke vozit. Po, jemi duke vozitur, do më dhenë edhe, tash në jemi në autostradë,
Po. Po edhe lëvizje, ndoshta edhe të kamerës, su të përqëndrohemi sa... Po, është e kuptushme. Edhe njëherë, po thëmë, kushtime për gjithë familjarëte që pësuan njerës të tyre, më doshme të tyre pësuan me fatalitet në këtë aksident tragik, edhe lutemi që edhe të dëlenduarit të shërohen sa më shpejt dhe të këthehen gjirin e familjeve të tyre. Po shdhimbje e modhe, komptare dhe natyrisht që është ndjenë shumë e rëndë të përjetojmë këtë tragedi si që u dëgjua, u po ditën e djeshme, tash ne unë do të shkoj do t'i vizitoj në gjithë pacientët dhe do t'i jem bashkë me familjarë që me sigurim atë modhe kanë ardhë edhe janë aty në pritje të njerëzve të tyre të vdekur se kur do të kërë mundësi të bëjmë transportin për Kosovë me siguri, po edhe sigurisht edhe familjarë të cilët janë afër aty që ma po kujtesen për shëndetin e të lëmduarve. Unë kisha pas dëshirë të falenderoj shtetin Kroati, cili u shtrihu jashtëzakonisht i angazhuar dhe e ka menaxhu këtë fatkeqësi të rëndë, këtë tragjedi të rëndë, bukur mirë. Dhe unë kam qenë kontakt edhe me ambasadorin tonë, atje zotin Kësim Kasapodhi, pastaj me atasheun ushtarak zotin Skënder Hoxha, dhe jemi në lidhje me ta edhe dje gjatë ditës, po edhe sot jemi dëgjuar dhe po shpresojmë që do të kemi mundësi me edhe në pikpamjet menaxhimit, po edhe thjesht do të kemi mundësi që duke bashkëndjerë me familjet e të vdekurve, ne do të kemi mundësi edhe kemi për detyrë me kapërcy bashkërisht sa më lehtë këtë dhimbje të madhe të tragjedi, do më thënë që përjetum të gjithë ne si popull, si kom, si shtet. Po, zotëri Latifi, faleminderit edhe njerë për paraqitjen e juaj. Ne sigurisht do t'jemi në kontakt pasi që t'arrini atje dhe t'i sheni nga afër dhe t'keni mundësi në thoni më shumë rreth gjendjes së tyre. Faleminderit, gjithë mirat. Gjithë mirat edhe për ju. Pra kishim në linjë të drejt për drejt kryetarin e komunës Rauvec, zotëri Ismail Latifin, i cili është pra rrugës duke shkuar, ndonë se ne menduam se veç ka arrit në vendin, në Kroaci, pra në spital, atje ku po qëndrojnë të lënduarit tanë. Mirë pa është duke shkuar rrugës dhe të kemi sigurisht dhe informacionet të tjera në orët vijuese për të në informuar më detajisht me situatën se si është atje. Ne vazhdojmë tutje me programin ton, kemi rubrikën Ajdinise, ku edhe këzona pra edhe unë së bashku do t'jemi tani në bashkëbisede me shikuesi tanë dhe do t'cjelim një figur, një monument, varsish pra se qëfar për zgjedhin, dhe ju të qëllani pra se kush është e një të njëjtë në ko të merë një informacion edhe më të mëdhare të ati objekti, figure, varsish se qëfar është. Nëse ka mundësi ta kemi fotografinë, tani regjia ju lutemi. Wow, s'po shiet. Asgjë. Është shumë e vështirë. E këzona, kështë pas në do ide se kush mund tjetë këto? Diqka po shok kuq. Po më gjason me dikon. Me ndojt e pit kuqa? Ndoshta, ndo një qilim. Ndo një qilim të kuq që janë shumë trendi. Mirë, një du të presim telefonuesi ta, numrat veç i keni në ekran, po i themi dhe njerë 244-408 dhe 244-409, për mes të cilëve mund të na telefononi dhe mund të inkuadroheni drejt për së drejti, dhe të qëlloni pra se për kë do të bëjmë fjallë sot. Kë bët fjallë dhe kë është kemi pëshejur në brapa kësaj fotografie, është shumë, ka qenë në fakt, është shumë i vizitu. Atëre po presim telefonatën nga ju shikues të dashur.
Gjithashtu mund të përdorni edhe Instagramin, të na shkruani edhe aty nëse veç e keni të pamundur të merrni linjën telefonike dhe të japni ndonjë ide, cili është mendimi juaj, çfarë fshihet prapa kësaj fotografie. Pak e vështirë, ndonë se është bukur shumë e mbuluar, por... Por me siguri shikuesit. Ja, e kemi edhe një pamje tjetër, një fotografi tjetër. Do shta është pak më letë edhe pse është shumë e mbuluar. Ata të cilët i kanë vizituar këtë pjesë, mund të kenë edhe ndonjë ide se kush mund të jetë. Provojmë nëse veç kemi telefonues. Alo? Ska si që duke telefonues ende. Kjo fotografive që tregom pak më kjo ardhë, se për këpë bëhet fjallë. A të tregojmë pak? Po. Kjapim pak ndim që bëhet fjallë për një institucion. Shqiptar, gjithashtu. S'po flasë më gjatë. Kemi telefonuar. Alo, përshëndetje. Përshëndër prerë. Alo. Duket se ka ikur. Dhe kjo foto, edhe në bazë informacioneve që edhe Merita e sapo dha, paka shumë mundet me ju ndihmu dhe me pas një sugjerim se kë kemi fshehur mbrapa kësaj fotografie. Institucion, shqiptar. Me vlera të larta. Shumë të larta, me vlera shumë të larta. Në ndërko, jemi duke pritur telefonata nga ju shikues të dashur. Provojeni dhe në qovë se nuk jeni shumë të sigurt, ja vlen që të na provojeni. Edhe më t'jepni ndonjë ide pra se kë e kemi fshej sot. Tash më iku edhe fotografia. Le del në dalje fotografia. Do t'jepni ndërku, pa tjetër. Ja, fotografinë e kemi. Nëse kemi ndër një fotografi tjetër, mirë është nëse kishim ndru, që paka shumë e ju ndimu shikuese, me pas më të letë. Vetëm ose zbulon i krejt. Kemi telefonues, më duket. Alo? Alo, përshëndetje, nëse një që. Edhe për ju përshëndetje? Sofia për ushtërës. Po, Sofia, si janë i sotë? Mi e deshta më tyrë temën që ka kene. Temën e kemi, qka është fshej në fotografin të cilën për e shetani në ekranu? Po. A ke ndo një ide? Po. Deshta, kom ide në mësështë Teatri Kombëtari Shqipëris. Teatri Kombëtari Shqipëris? I Tiranës, du me thonë me ndoni. Po, i Tiranë. Kam një thirje, më falni. Teatri Kombëtari i Tiranës, ku po në gjason që duket si Teatri Kombëtari i Tiranës? Ku po bazoheni? Në qatë ngjyrën e kuqe, po ma mërmenja. Ngjyrën e kuqe? Pse, a vesh Teatri Kombëtari i Tiranës ka pas, tash mund të themi ngjyrë të kuqe, a? Ta shëllim kone, në po paka shumë. Mirë, mirë, Sofie. Faleminderit për përgjigjen. Faleminderit mirë, a? Na ndiqe dhe mëtej dhe do t'a kuptosh nëse veç ke pas drejt, nëse e ke qëllu, apo mund t'jetë diçka tjetër. Faleminderit mirë. Gjithashtu dhe ju. Teatri Kombëtari i Tiranës ishte njëra prej përgjigjeve. Duke u bazuar në ngjyrë të kuqe. Po, bukur interesant. Mos ndrosha e ka ndru ngjyrën. Do shta janë ndrojnë tash në gjyrën. Me siguri, di që ka do ndonë. A të shojmë në qofë se kemi edhe ndonjë telefonues tjetër dhe do të marim edhe ndonjë ide tjetër. Alo? Unë po e do gjoj zilë në telefonit. Alo? Alo, përshëndetje. Edhe për juve. Falënderit. Veç folë pak ma gjallë se hitë spot njëmë.
komnini. Tash më mirë. Faleminderit. A më më përgjigj? Pa tjetër. Vesh të regona kush jeni? Jo ma vërë. S'po dëgjoj? Agoni, Agoni. Agoni? Po. Mirë, Agon. Diçka fjallë si me dana, po do të më t'i nxerë për Agon pse? Nuk e di, nuk e di pse. Hajde, jep na përgjigjë. Dështë ta e rapor. E, ndoshta, ndoshta. Që ta shvishu lirove, pak? Po, fatim njërë. Mirë, po e presim përgjigjën të ndë. Po shpresoj që është Hotel Kurza Ambej. Hotel? Kurza Ambej. Hotel Kurza Ambej. Ide interesante, edhe kjo jotja. Qatë po mje po me e epsë, po di ndryshe. Ka në diqka Hotel Kurza të pej me të kuqe? Ka, ka, diqka me pembe, ka, pembe. Se këtu ka të kuqe? Po di se jo si blëru, po di ta është e kuqe, pembe. Njërë qeremide. E, qeremide, si dive. Edhe po mje në bërës që ta po më epë. Mira, gënë. Po, atërë s'ko ka pravë, nejse. Nuk e dim, s'kemi thonë asë është, asë nuk është. Po presim dhe disa telefonuës dhe të ta kuptosh nëse është apo jo. Aha, okej, okay, regullë. Faleminderit. Faleminderit nga ana jote. Pra ishte Teatri Kombëtar i Tiranës ideja e parë, Hotel Kurza në Pej. Në Pej, po. Të shohim mendimin tjetër që do të na vjen nga tjetër telefonues. Alo? Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Kush po na telefonon? Ila Zgashi nga Klina. Nga Shtimi, apo? A Klina? Klina. Po. Nga Klina. Kush po mendon se është duke u fshirë mbrapa e fotografisë? Kjo mund të jetë Qeveria e Kosovës. Qeveria e Kosovës? A po. Ka të kuqe? S'ka. Mirë, me gjitha të respektojmë ide, mendimin të... Po mdo vetë kjo si e gati, këmë bezën, si Qeveria e Kosovës. Po, vetëm objekti qeverisë, sa e dim na, nuk ka diçka afër të kuqe. Kjo të kuqe ka diçka, po... Më mërë me që kjo Qeveria e Kosovës. Po ta në Armenia, okej, okay, po presim në endë disa telefonata. Institucioni më e lartë i Kosovës është Qeveria. Ashtu është. Ku vendi, kuptohet? Po. Mirë, zotri, faleminderit për telefonatën të ende. Ka lënë mirë. Gjithashtu, po e marim edhe një mendim tjetër. Alo? Alo? Wow, na tute! Falë! Ja, heq, më s'kërko falje, po më duket si me disponim të mirë sot. Kjo që e shihet në sej fotografie, a është Radio Prishtina. Radio Prishtina? Wow, se kom besu që kemi me pas, ka shumë mendime ndryshe. Ndoshta është? Ndoshta dhe nuk është, presim edhe pak. Ndoshta dhe mirë. Gjithë mirat. Faleminderit shumë, gjithashtu. Presim a kemi ndonjë shkrem? Nuk pash më herët që pat diçka. Të shoh tani. Kemi telefonat? Radio Prishtina, ku vendi? Teatri i Tiranës. Hotel, Kurza, në Pej. Gjitha këto ide, gjitha këto mendime nga shikuesi tonë, po se kush do tjetë. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje nga Klina. Nga Klina. Sërish nga Klina. Me kë po flasim tash? Po, nëse mbejoni kësi hovi, do me qëndru anonim, do me shfryzu rastin për këtë ndodhje tragike që ndodhje dje, që shprehin ngushtrime familjeve që i kanë humbë këtë vetë të afërmit e tyne, dhe njëherit gjithë të lënduarve duke u dëshëruar shërim sa më të shpejt dhe këthim në gjirin familjar. Besoj që për mjetë valjve të televizionit 21, zërim dhe të arri gjërë të ata. Me të mira. Faleminderit shumë. Faleminderit, ju bashkohemi edhe ne këtyre fjalëve, mendimeve tuaja natyrisht. Nëse do ta kemi edhe një tjetër telefonues që do të merë pjesë në këtë bashkëbisedim tonin, ku po zbulojmë pra se çfarë ka në këtë fotografi që e kemi fshi, do ta kishim në kuadru.
Alo? Apo nuk kemi më duket momentalisht. Numrat i keni vetëm në ekran. Dhe po më pëlqejnë idejt, mendimet që po i marim se po janë shumë ndryshe nga njëra tjetra. Muj me ndru edhe njerë fotografin, regjia nëse ka mundësi, t'japim edhe një pamje më ndryshe. Këtu është edhe më e vështirë që të zbulohet. Këtu nuk e ka atë pjesën e kuqe, ndoshtë është... Të thëmë drejtën, mirë kishtë qenë me dhonë edhe një informacion. Të tregojmë që nuk ndodhët në Kosovë, po se ku ndodhët, atëherë vazhdojnë edhe ju kërkoni edhe pak informacione që ndoshta dhe... Ndodhët në Troje Shqiptare? Shqiptar, po Troje Shqiptare gjithë qysh, është institucion shumë i frekuencuar, ka qenë fakt. Ka qenë, kur të përmendit. A, është ka qenë? Ka qenë. Se kur përmendit. Se më nuk është ta? Do bëhet. Informacionet mjaftueshme ju kemi dhënë. Dhe me këtë pamje, me këtë fotografi që është vendosur në ekran, mund të keni ndoshta edhe pak më të lehtë. Atëherë po prisim ndonjë telefonat tjetër, të kemi edhe një mendim tjetër se kemi fshehur dhe të zbulohet pse jo. Sigurisht e shpati do thonte me telefonatën e parë do e zbulojmë. Mirë, nëse veç e kemi edhe ndonjë telefonues do ta marrim, nëse jo, e kemi edhe një po më duket. Përshëndetje. Përshëndetje. Kush po na telefonon? Isoj nga Gjakova. Nga Gjakova. Veç mos na thuj që është ndonjë monument në Gjakovë. Se nuk është. Jo, unë po mendoj që është Kalaja e Krujës. Kalaja e Krujës? Po. Pse e ke atë mendim? A e ke vizitu Kalajën e Krujës? Nuk e kom vizitu asë njerë, po për mduke të ashtu flamuri edhe Kalaja e Krujës. Flamuri? Ajo më gjithë ku që për mduke të si flamuri është. Shkojmë të fotografia tjetër? Shiheni edhe njëherë? Regjia? Kjo nuk e mjetë për zonës. Së për mu i dada i ndishka. Këtu apo e dalon më mirë? Këtë pjesa me në gjithë ku që më ndukë që është flamurin, i marë. Të përëngja në flamurin. E vendosur në Kala. Kala, në Kala. Ashtu po me në jonë. Mirë, respektuaj mendimin e se cilit natyresht. Falim dirë dhe njerë për paraqitjen tënde. Edhe një po më duke të kemi, sepse patëm me e përfundu, por nëse është e marim edhe të fundit për sot. Alo? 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 Alo, kush në telefonan? O, është në nëjë se televizioni, s'ko ka ju? Una? Televizioni, ju? Jemi nga televizioni 21 live, direkt tek emisioni për ditë mbarë. Mirë, të është edhe në me dhoni mendim. Po, në thuaj. Mësë është Kalaja Ulqinit, rrasisht. Kalaja Ulqinit? Po. Nuk është. Nuk është, definitivisht nuk ka të bëj me Kala. A ju, a? Edhe para folësi, pak më herët e kishte mendimin që me Kala, po e ngjason në Kala dhe tek flamuri, po nuk është, nuk ka të bëj me Kala. Faleminderit për paraqitjen tënde. Ndërsa, ne po e zbulojmë veç. Zonja Sofi, e thëmë drejtën telefonata a parë ka qenë që e ka zbuluar, është teatri kombëtar në Tiranë. I cili urënua faktikisht, por që do të bëhet sërish, ka në vazhdimësi, vazhbisedi me ide pra se si të bëhet, ka pas polemikat shumë ta pas rënimit të këti teatrit, të këti institucionit të dijes faktikisht, mirë përja që vendimi ka qenë për rënimin e ti. E informacione më të detajuar rrëth këti teatri, rrëth krimit të ti dhe rënimit, natyresht që do të mund ti gjeni në një kronik të shkurtër të cilën e kemi përgadit, konkretisht e ka përgadit e Gzona faktikisht, ndërsa në Sofia si themi se ti ish ajo që e qëllove dhe atë me të parën,
që faktikisht pak edhe mu personalisht më befasoj. Edhe pse ishte shumë blur fotografia dhe e pas dukshme, them drejten, po zonja Sofia e ka qeluar. Faleminderit shumë që na ndiqni dhe çdo ditë kemi mendime të ndryshme dhe i zbuloni gjitha këto fotografi. Atëherë marrim informacione më të detajuara rreth Teatrit Kombëtar të Tiranës për t'u rikthyer sërish, për të bashkëbiseduar sërish me juve, për të dhënë mendime, fjalë të mençura e të urta tek një fjalë, një lirë. Mendoni prej tani se çfarë thënie të përzgjedhni për t'u dëgjuar nga publiku dhe nga ne natyrisht. Ikët Teatrin Kombëtar të Tiranës, u rikthyen përsëri në studio. Tash duke filluar me rubrikën ton një fjalë, një lirë. Dhe duke pritur telefonata të juaja dhe rrëfime ose ndonjë një fjalë, një lirë dhe një ndonjë barcolet, pse jo? Sot faktikisht nuk kemi barcoleta. Ti përmbajmë edhe ne pak më tepër, nuk e kemi disponimin e mirë faktikisht pas gjendjes, ngjarjes, ndodhisë. S'po dua edhe shumë të kthehem tek ajo, mirë po sot në qoftë se veç keni ndonjë rrëfim, po pse jo, por njëkohësisht edhe fjalë të mençura, ide të mira që mund të na jepni në këtë emision. E kemi më një herë telefonuesin e parë. Alo, përshëndetje. Edhe për juve. Unë jam Elza nga Ferizoi. Po, Elza, çfarë po bënte? E fjala ime, për sot është Edin Luga sa ka vekshi. Edin Luga çfarë ka vekshi? A kushta ka tregu këtë? Këta ma ka tregu babi em. Mirë, ta ka tregu edhe për mbajtjen e saj se çfarë do me thënë kjo? Po. Po, bukur shumë. Të përshëndesim ty dhe prindrit, natyrisht familjen. Faleminderit shumë, tong. Gjithë mirat. Kemi prap më duket një tjetër telefonues, nëse po do ta kishim në kuadru. Alo, përshëndetje. Alo. Një zonë po do me ledzu di shka, po më duket për bosh gati, ha? Një lajmë shumë i mirë, si zakonisht në lojrat olimpike, Hajde. Lojtarët janë duke na bërë krenar. Kush ka fitu, e këzon, gotës e së mojnë me prit. Nuk pejdi. Po, po, edhe një medalje olimpike. Nora Gjakova i sjellë Kosovës medaljen e dytë olimpike nga lojrat olimpike Tokyo 2020. Gjudistja jonë u kualifikua në finalen e madhe. Bravo. Nora, faleminderit shumë për këto arritje që jeni duke i bërë çdo ditë më shumë. Nora, Akili, Distria, Majlinda Këlmendi, e cila vetëm se e ka filluar, e ka nisur këto sukseset Kosovës. E ka pas kamen e hajrit që tojnë, edhe sukseset e saj po i vazhdojnë edhe kolegit e tjerë, që po na bëjnë gjithë dhe ditë pra të mburre me ta. Një lajmë shumë i mirë. Na u dashin edhe sot lajmet mira, kishim dëshirë dhe gjatë tër ditës kemi dëshirë me dëgju gjerat mira, që ta ngritim pak disponimin të cilin nuk e kemi në nivel dje, sot po ashtu. Të marim fjallë të menqura, natyrisht edhe kjo në bën mirë, në bën që të ndjehemi mirë, po provojmë nëse e kemi një tjetër telefonues. Përshëndetje. Po presim pak. Alo, përshëndetje. E kemi në linjë veç, nuk e di nëse... A, është ndërprerë linja. Numrat i keni në ekran, gjithashtu mund të nashkruani edhe në Instagram, në faqen tonë për ditën barë, mund të nashkruani edhe në Facebook, mendime, fjallë të mençura, fjallë të cilat gjithashtu edhe ndoshta në qofë se në keni ndjek në vazhdimësi, nuk janë thënë më parë, diçka në të re, e cila në shërben në përdiqëmëri në jetën tonë që ta zbatojmë në praktik në fakt. Këtu është edhe esenca dhe qëllimi i këtyre fjalëve të mençura, fjalëve të cilat kanë vlerë të mëdha sa një lirë, po e zëmë. Dhe fjalë të cilat janë dëgjuar ndoshta nga më të vjetrit tanë dhe të cilat mund të i kemi edhe ne, edhe që si kemi dëgjuar për ti kemi pjesë të emisionit tonë për ditën barë. Tregojmë përvojë jetësore këto fjalë, janë pikrisht të parët ata të cilat kanë filluar
zbulimin e tyre kanë lind nga letërsia gojore, letërsia popullore, për të ardhur deri në ditët e sotme, kemi tani edhe ato më moderne, mirë po që i ka sjell jeta, që i ka sjell përditshmëria, sfidat në jetë. Alo. Alo, përshëndetje. Alo. Kush na telefonon? Agim Kamberi. Nga na telefonon zotri Kamberi? Nga Tetova. E dëgjove nga? Nuk të dëgjova nga na telefonon. Nga Tetova. Nga Tetova, përshëndetje Tetova. Si e kemi? Mirë. Moti al shumë i nxehtë. Moti shumë i nxehtë, po besoj edhe një fjalë, një thënie nga Tetova do e kemi. Një fjalë, unë të them sot. Të dije. Sa po që që me livrojë gjithë shakije. Këtë të thënje kemi pasur disa herë, ke ndonjë thënje tjetër? Jo. Faleminderit shumë atëherë, faleminderit shumë që na telefonuat edhe nga të tua. Kalojë shumë bukur. Gjithashtu. Në vjen mirë që na thrasje, na ndjekin do të thotë edhe nga Tetova dhe nga pjesa e Maqedonisë. Dhe nga kudo tjetër që kemi telefonues Kosova, true shqiptare, diaspora e kudo tjetër. Nëse e kemi dhe dika në linjë? Me duket se telefoni vetëm se po bën. Po na duhet të presim do njerë pak më gjatë, dërsa po janë mundësi që inkuadrimi të jetë në emision. Alo? Mirë mëngjesi. Edhe për ju mirë mëngjesi, apo mirë dita tash mund të themi. E jam zia prej Vokshit. Prej Vokshit? Po, dhe Vokshit e regull t'i uj. Ljupqit? I Vokshit, i Vokshit. A mu duk që thatë njerë i Vokshit, më pas mu duk që thatë i Ljupqit? Dhe gjus i uaj i regull. Po, na vjen shumë mirë. Pse i regull? Qëfar pëlqen në programin tona, për na të regon? Ba, valaj, si programin e shumë i mirë, e një program shumë i bukur, tanë në përtejnë t'i go. E qka s'të pëlqen? Shka nuk më pëlqen? Kurgjo. Kurgjo së pëlqen? Jo, jo. Shka nuk më pëlqen? Pëlqen gjithë shka, do me thënë. Gjithë shka më pëlqen. Mirë, po e lëma shtu, edhe pse ka hapsirë për kritika për drejtje, në pëlqen do njerë dhe ato? Deshte, gjithë qytetarë e Kosovarë, që shprejnë ngushëllime për rrasin. Së mu këndu e shrejnë të aspekt. E, do është e fjallë të urë popullore. Po, në atuaj. Shpia e mirë nuk ka nevojë për kalauzë. Shpia zdo kalauzë? Po. Mirë? Ju përshëndes gjithë. Faleminderit për paraqitjen tënde, përshëndesim edhe ne. Shpia zdo kalauzë, nuk di nëse është kështu në original, apo është pak më ndryshe, por esenca. Unë doja të pësja këtë pjesën e fundit, kalauz, nuk jam duke e kuptu. Kalauz, si me thonë, zhurm. Të lovinaj? Nuk është në atë kontekst. Të lovi, po, mirë po, si me thonë, s'ka nevoj për shumë fjallë kur diçka shihët, si me thonë. Nuk do kalauz kur diçka duket. Në këtë kontekst është kjo fjallë. Nëse kërë, nëse e di drejt, po mendoj. Oke, kemi telefonat. E, dhe di këtë tjetër e kemi, alo? Alo, përshëndetje. Alo? Êshtë ndërprerë për më duket linja telefonike. Po provojmë, linjën tjetër. Përshëndetje. Në duhet që të presim dhe risat në dëgjoj dhe telefonuesin, duhet se është në linjë. Alo, përshëndetje. Më lajmërëm nga Prizreni. Kush në telefonon? Nga Prizreni, nga Prizreni. Po, nga Prizreni, po kush jeni ju, zonë? Sania. Zonja Sania? Po. Si jeni sot? Si kemi Prizrenin? Mirë, shumë mirë, është mirë, falemderit. Ju mirë jeni kretë. Mirë edhe ne, falemderit. Cila është një thënje nga Prizreni që do e kemi? Po, kure hash pulën e bakës, lidhe tomën për komët arkës. A morë vesh? Kure hap? Pulën? Pulën e bakës.
Bakës, po, lidhe tonën... Lidhe tonën për kometarkës. Po, e kuptu, për kometarkës. Faleminderit shumë. Se pas këm dëgju këta? Por ndryshe e kemi pasur. Po, e kemi pasur. Edhe ndonjëherë tjetër unë se pas këm dëgju. Faleminderit, kemi në linjë ende apo jo? Por në? A ke edhe ndonjë fjalë se të po më duket që... Jo, qëtohet thash. Vetëm kjo ishte. Ditën e mirë, kalofshi mirë. Ditën e mirë, faleminderit shumë, gjithë mirat. Erdhën e gëzon, ka fët. Feride, e ke bo një punë shumë të mirë. Faleminderit shumë se goja na u ka tha, s'kishim kafe. T'lumë shindur. Edhe kur dje që qysh denë mi boti këto kafe. Me kafe tua në e sëndrojmë ashtë i kafe të qytetit. Faleminderit shumë. Qytetit heqë. I shkrim kjo këso kafe. Ashtë diskutohet, Vilem. Kemi telefonat? Dërisa, një po shëshërëmi me ju, ta është du t'i pime dhe kafe, të më vishpo e marrë me njëherë. Po besojmë që dhe ju jenë duke u shëshërëmi me neve, në shëshërit të ndonjë kafje, të ndonjë qaj. Plasim fjallë të menqura. Alo? Kemi telefonat? Po më duket, ua rikujtova që shkua me qitë kafe. Mundën e ju dhe zeni ploqen, që të një ujin me kafe nëse i qatë dhe sheqer, një kosështë nga telefonani edhe nga tregoni diçka të menqur, ndo një fjallë të menqur. Ose ndo një refrim. Që përmendëni për të, dhe thuta ju kujtohet që shpa thonë, filon fisteku. Sa fjallë të mirë pa të lanë. A i kemi dhe dika jo? Fale, këzohen pak se për pika afe në mërë. Atër po presë unë ndo një telefonat, të kemi ndo një... Alo, përshëndetje? Përshëndetje. Kush po nga telefonon? Lia për Gjilonit. Lia? To. Zonja Lia, qëfar fëthën një nga Gjiloni do në thuashti? Një thani... Ose ndo një refim? Po, s'ka problem. Mos këqër kush s'ka po të tëtë, po këqër një unë që të tëtë. Sa e mirë kjo që është. Mos këqyre kush që ka po të tëtë, po këqyre njeri unë kush të atë. Këqyre kush po e thëtë. Jo që ka po të tëtë, po kush po e thëtë. Nga kush po të jenë. Këndo një tjetër? Këtë drejtë. Ka më shumë, po më si pëngojë në misjanë. Jo së nga pëngojë. Kjo ekstra është të kjo rubrik vetëm për këto thënje. Në thua e edhe tjetërën. Edhe një tjetër. Kush e lyp e gjetë? Kush e lyp e gjenë? Faleminderit shumë. Fënje shumë e përdoro, por... Që hinë funksion. Gjdo dit, edhe ata. Faleminderit, gjithashtu kalo mirë. Një thënje, dy thënje shumë të mira. Po. Dyat një të tërkantonë, që ka humë të më su gjithë? Më su gjithë. Këtën, këtën nuk i dimë që... Unë kërë isha vogël. Që ka humë të më su gjithë? Ka njerë disa gjanat duhet me u gjithë, faktikisht. Kemi telefonat me duket. Alo, përshëndetje? Alo. Haji Sinoni për Kamenice. Haji Sinoni, apo? Për Kamenice. Zotri Sinoni, si jeni sot? Mirë, mes nësë, jo si jeni? Mirë, faleminderit. Do në atua është do një... I kam dy... Ujë të robën më si bje tëtë... I që të rrugëlimi, edhe... Ska të jenë lërë është nëmje... Prete në sabah më të kryat... A të jenë lërë me asinë. Faleminderit shumë, dyja të thënje me vlera, dyja të thënje shumë të mira. Sidomos kjo e fundit, është një thënje që mos të mbajmë inate me askën, ti falim mërit, ti falim gjitha. Po, aja inate o tjetër, a kjo është një numër shumë, e do me kryrë një atë mëqëfryrë, për do me thonë, adin? Po. Po, pritë. Po, kjo pas ka dhe një kontekst tjetër, që kur jemi në ndikim të gjak nxehtësis që mos me vepru, të presim dhe në në gjeshtë që të sohemi. Po, mas pokti, me bërë sobe. Faleminderit shumë, zotri. Faleminderit një. Gjithashtu. Është ku atë flasim tani për produkte ushqimore, konkretisht pem dhe perime të cilat i konsumojmë gjdo dit, e që mendohet se një numër i tyre hynë vendin ton edhe me pesticide
të cilat nuk janë të lejuara. Në fakt është organizata konsumatori e cila disa herë në të kaluarën, por dhe tani ka reaguar për këtë dukuri, se pemët dhe perimet janë me pesticide, me kemikate të ndaluara ose të pa certifikuara nga direktivat e Bashkimit Evropian. Por, si pas konsumatori, deri më sot nuk është ndërmarë diçka, nuk është marë asë ndonjë përgjigje nga institucionet apo agjencitë e Kosovës për ndalimin e kësaj dukurie. Më detajisht, bashkëbisedojmë me Silatin Kaçanikun që na vjen nga konsumatori dhe njëkohësisht e kemi edhe përfaqësuesin e agjencisë veterinës dhe të ushqimit, Lamir Thaçin. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Faleminderit nga ana juaj. Jeni zëri konsumatori, zotrim Selatin, dhe në fakt duhet edhe më shpesht të ngritet zëri, jo vetëm nga ju, por edhe nga institucionet edhe nga përgjegjësit, për ato se çfarë i konsumojmë, duke ditë se ushqimi ka shumë rol në mënyrë që të kemi një jetë shëndetshme. Zvoni e patët edhe një tjetër reagim, pikrisht për pemët dhe perimet, të cilat janë me pesticide apo me kemikate që janë të ndaluara konform rregullave. Ju plotësisht keni të drejtë, ju përgëzoj për idenë, por ne duhet të reagojmë dhe me atë sa kemi kapacitete, ju e dini se sa përkrahemi, ne e bëjmë atë, faktikisht e bëjmë ndoshta 1000 herë më shumë se që kemi përkrahe mbështetje, dhe konform kësaj që si që thatë ju, ne në bordin e agjencionit të ushqimit e pa të marrë një vendim, nëse s'ka bëj parë një 2 vitesh, për të informuar, edukuar, arsimuar, për të vendisuar qytetarin konsumator, lidhur me ushqimet, e asaj game për të cilën ka kompetenca agjencia. Vendimin e morëm, por derisa ne vendimin e morëm si bord, është abroguar individualisht nga dikush nga bordi. Dhe më thonë, ne kemi pengesa, kemi sabotaje, kemi dhe diverzionën bi punën tonë. Dhe në këto kushte, në këto rrethana, është e pa mundshme të arritë diçka më shumë se që po arrim deri më tani. Dhe nëse me lejoni, me që jam në presionin e emocioneve, unë do të shfizoj rastin, me që sot është ditë zije, të gjitha familjeve, Gjakovës dhe Kosovës, të shprejnë mbështlime, ndërsa të lënduar është rëmi sa më të shpejtë, sepse. Edhe ata ishin konsumator pasagjerë, konsumonin rrugë, konsumonin shërbime transportin, dhe sot jetë nuk janë më. Dhe ne si organizatë, ashtu si ndjejmë për këta konsumator të cilët konsumojnë ushqime, bashkan ndjejmë edhe me këta që janë udhëtar dhe që për fat të keq e pësuan dhe ne presim rezultatet e hetimeve tash për tash. Nuk e fajsojmë asken, sepse janë pozicë ka mundur të mundohë dhe mu, për ja që është një alarm për gjitha institucionet e shtetit, që ta bëjnë punën si duhet, jo punën për intereset të vetat, për intereset të grupeve lëbuse, për intereset të bizneset të ndryshme, sepse çdo falje mund të psoj ose mund të përfundojnë këtë mënyrë. Po i këthemi tash konsumit. Ju e paralajmëruat mirë, neve në erë një paralajmërim nga një medium elektronik i Shqipëri, si mëmës Shqipëri, di cilin ngriti dyshimet të faktuara për përdorimit, për vazhdimin në kontinuitet të përdorimit të pesticive dhe në kultivimin e arritjet dhe për shpejtimin e arritshmërisë disa perimeve dhe çuditërisht këtë e mundësoj me sponsorizim edhe dogana e Republikës së Shqipërisë. Gjë që është e palejushme sepse ne kemi mundësi dhe kemi të drejtë, kemi edhe obligim të ndikojmë sepse ne tani më disa seanca i kemi pasur përbashkët të qeverive tona dhe është e palejushme që në këtë mënyrë derisa vijon sezoni turistik, stina turistike ne atje i kemi 2-300 mijë të tanët edhe të tyre dhe ata potencialisht probabilisht helmohen me këto pesticide. Dhe qëfar ndodhi tutje? Keni informacionet të tjera? Si u lejua një gjë e tillë? Shqyqoni, ne kemi pretendime, dyshime, se ato produkte mund të hy në Kosovë, si që kanë hy, si që tojnë popullor që e dajnë. Ne në Kosovë i konsumojmë dy lojet domateve që vinë nga Shqipëria. Një lojë domateve është jashtë shqyrtare domate naturale, do më dhërjo nga serat, po nga plantacionet të pambulluar dhe një loj tjetër që vinë nga serat dhe
janë të trajtuar ndryshe. Ne edhe për para kemi reaguar, si që thatë dhe ju, për disa lloje të domate, të cilat kanë ardhur të pa arritura, të pa pjekura në diell. Si arrijën ato? Ato arrijën duke i spërkat ose duke i mbajtur në pishina me formalin. Formalina o e jep ngjyrën e kuqe, po kur ne e prejmë, brenda është e gjelbër. Brenda është semafori ka të tri ngjyrat. Dhe çka do thotë kjo? Për shembull, un si pacient konsumoj barrë ilaçe të zemrës, për mua shumë e rëndësi komponenta e likopenit, e cila më mirë mban zemrën. Por likopeni nxjerrët eksploatohet nga domatja. Nëse domatja nuk është e pjekur, nëse nuk është arritur në rrezet e diellit, likopeni nuk formohet. Domethënë, nëse un ushqej me domate duke pretenduar se po marr edhe medikament, domethënë jam në lajthitje, e kam gabim, nuk jam mirë. Po, ne e konsumojmë edhe domatën e gjelbër. Po domatën e gjelbër ne e konsumojmë për turshi dhe dimë që është e gjelbër. Po kjo kur ne e konsumojmë të gjelbërën, duke menduar se është e pjekur, është e kuqe, është mashtrim dhe këtu ka edhe dumping, këtu ka edhe prishje të konkurrencës së lirë, këtu ka penalizime të ndryshme dhe kjo ndotje e mundshme e mjedisit mund të quhet edhe racizëm ose shëvenizëm ushqimor, mund të quhet edhe nutricid, sepse me ushqim neve po na helmojnë dhe neve po duan të na shkatrojnë dhe si lloj. Pse? Sepse dikush flak më për një grosh dollar, për një grosh euro të përmirësohen. Dhe kjo është e palejushme, këtë nuk duhet të lejojmë dhe për këtë duhet të ngritet alarm pikëse pari nga kryeministria, nga qeveria, sepse agjensioni ushqimit është në kuadrin e kryeministrit, zyrës e kryeministrit, pra qeverisë, dhe kryeministri personalisht duhet të angazhohet rreth kësaj teme. Çfarë po bën agjencia? Jeni të informuar dhe ju për gjendjen, zotri Thaçi. I keni kontrollet e juaja, gjithashtu është edhe numri i lejuar i pesticideve, të cilat e bëjnë punën për mbrojtjen e këtyre produkteve. Faktikisht në ndër vite është diskutuar rreth çështjes së mbetjeve të pesticideve në produkte, kontrollet e vet pesticideve, lejimit për dorimin e tyre dhe kështu më radhë, ne si autoritet gjithmonë mbi bazën argumentit dhe faktit veprojmë dhe ne nga kontrollet e realizuara qoftë në kufi, qoftë ato të brendshme, nga rezultatet laboratorike që kanë nxjerr laboratori, ka rezultuar që asnjë nga pemët apo perimet cilat janë testuara nuk kanë pas përmbajtje të pesticideve mbi normën e lejuar. Dhe unë me vete kam sjell një numër të analizave laboratorike për të dëshmu mbi faktët që ne posedojmë dhe ne sigurisht që puna jonë bëhet mbi bazën argumentit dhe argumenti kryesor për lejem apo mos lejem është rezultati analizave laboratorike. Ne si autoritet ekzekutiv jemi ata që e marrin mostrën, por testimin, analizën e kryen laboratori si pastaj si mekanizëm i pavarur nga ne, dhe varësisht nga rezultati ne veprojmë në teren. Dhe vetëm gjatë këtij viti ne kemi marrë 90 mostra vetëm për mbetje të pesticideve në pemë dhe perime, dhe nga këto 90 të gjitha kanë dalë që i përgjigjen kushteve për konsum. Edhe një gjë duhet ta dinë të gjithë se sot bujqësia moderne në shekullin që ne po jetojmë nuk mund të paramendohet pa përdorimin e pesticideve. Është një histori e gjatë, është një punë e madhe që bëhet deri te nxjerrja apo përfitimi i një pesticidi dhe lejimi i përdorimit të tij. Vetëm ato pesticide të cilat posedojnë të gjitha certifikatat ndërkombëtare për testime laboratorike që garantojnë që nuk ka efekte anësore në organizëm të njeriut apo në natyrë, ato lejohen për përdorim masiv në të gjithë Evropën, njëjtë edhe tek ne, dhe unë me sa kam një ori nga ligjet që i kemi hasë dhe krasimin që kemi bëllë me dëvendet rajonit, të gjitha jemi në një linje, faktikisht ne lejojmë përdorim të pesticideve vetëm nga ato fabrika, ato loje që janë të lejuara edhe në bashkimin e Europian. Për regjistrimin e një pesticidi në Republikën e Kosovës, për përdorim të ti, është kompetent Ministria Bujqësisë, ata i kalojnë gjitha kontrolet që duhet që janë përcaktuara me leqë dhe vetëm nga ju lisë që lejuat përdorimi ne
i kontrollojmë kufijet dhe i lejojmë të hynë brenda. Ndërsa pastaj mbetjet në pesticideve në pemë dhe perime, sigurisht që ka limite për shumicën prej tyre dhe laboratorit testën bi bazën e këtyre limiteve dhe deri me tani këtë vet nga këto 90 ngarkesa që jam testuar në disa sepse se cila mostrë shkon në disa parametra testohet për disa lloje të mbetjeve të pesticidëve, gjitha këto kanë dalë që i përgjigjen kushteve për konsum dhe mbi bazën e këtyre rezultateve ne kemi lejuar qarkullimin e treg dhe konsumin nga konsumatorët tonë. Nuk duhet të krijojmë atë bindjen se çdo pesticid është rrezikshëm, apo sepse pesticidët të cilat janë të lejuara dhe ato që i kalojnë normat. Do të thotë që janë të certifikuara. Sot bujqësia nuk mund të imagjinohet po përsërisht pa përdorim tyre. Këto përdoren krejt botën, vetëm se përdorimi tyre duhet të jetë në mënyrë të kontrolluar. Ashtu siç e bëjmë edhe ne. Çështja që ne sot jemi ftu dhe po e bëjmë këtë bisedë është përdorimi pesticideve të cilat nuk janë të lejuara standarda apo konform rregulloreve që ka caktuar Bashkimi Evropian. Për pesticidet që jashtëligjshëm me kontraband janë importuar nga Kina. Po. Dhe kjo është sponsorizuar nga dovana e Shqipërisë, domethënë prapë jashtëligjshëm. Domethënë kjo dëshmon se është bërë një rjet atje që e mundson përdorimin e pesticidit të palejuar, të dëmshëm dhe që potencialisht është i rrezikshëm edhe për ne. E pastaj do të flasim. Ne jemi konsumator, qoftë në Shqipëri apo në presë të trethaqe tan për ta mbaroj dhe do të kryej. Unë nuk kam zëvendës që mund të flas për autoritetet shqiptare. Dhe nuk jam vetë këtë drejt. Unë flas për ngarkesat që vijnë nga Shqipëria në Kosovë, ato janë të kontrolluara në masën 100%, sepse rregullat e importit tek ne e kërkojnë. Zotë thashë, jo 100%, 1%. Metoda e probabilitetit të mosës rastësishme është 1% dhe ajo jo e plot 1%, domethënë është e pamundur që ne këtu të dëshmojmë se 100% importet kontrollohen. Shiko, mostrat kontrollohen. Shiko, po. Mostrat, po. Por vetëm duhet të kesh një qartësi kur tham kontrollin 100%, nën kupton kontroll inspektues. Jo, inspektues. Kontroll inspektues. Sepse pastaj frekuenca e marrjes së mostrave përcaktohet në bazë planit nacional për mostrim dhe nga rastësia mostër e përcaktuar apo e vendosur nga vetë inspektori. Dhe unë kur tham kontroll 100%, unë po tham që çdo ngarkesë që hyn në Kosovë kontrollohet dokumentacioni i saj dhe kryhet kontrolli fizik organoleptik nga ana inspektorit profesional i cili gjendet qoftë në pikë kofitar apo terminal doganor. Dhe, pra po tham. A janë gjasat apo mundësit sa ka kontrolle që ato të hynë edhe në mënyrë ilegale, sepse ju edhe ju jeni konsumator i këtij vendi, si unë dhe gjithë të tjerët. Sigurisht, së gjithë. Besoj që edhe ju keni parë në treg që ka produkte të cilat kalimet shiko, për produktet pemë dhe perime. Po flasim pemë dhe perime sot pikërisht. Nuk kemi pas raportime nga miku, nga menaxhimi integruar i kofirit që dikush tenton të bëj kalime ilegale të pemëve dhe perimeve sepse vlera tyre është shumë e ullë dhe pagesat apo taksat doganore janë të ullët, apo nuk ka llogari askush të rrezikoj për një vlerë të ullët dhe të bëj kalime ilegale. Unë nuk e përjashtojnë mundësinë që mund të ketë, por ne nuk kemi të raportuar as nga dogana dhe as nga policia. Në kontrollin e rregullt kufitar, secila ngarkesë fillimisht kontrollohet nga inspektorët e agjencisë dhe vetëm atëherë kur këta vendosin që një ngarkesë i plotëson kushtet për konsum, ajo lejohet të hyjë brenda. Selatini përmend 1%. Shikoni kontrollet e Bashkimit Evropian, shikoni kontrollet e autoriteteve shtetërore të gjitha vendeve të rajonit, ne prim me marrje të numrit të mostrave për ngarkesë. Frekuenca. Ne jemi më mirë se sa vend të rajonit, ne marrim më shumë mostra. Kontrolli jonë dhe planet tona janë më strikte në aspektin e kontrollit kufitar. Ne kemi në mostra më shumë se sa që kontrollohet në vendet tjera. Dhe ne, unë i sila me vetë rezultatet dhe analizat, veç me dëshmu para jush që 19 ngarkesa nuk janë pak për këtë periudhë kohore, dhe tash i bjen çdo e 10-ta, 100-ta, varësisht nga dyshimet që janë. Pastaj në muajt, pas muajt qershor, korrekt, nuk ka as dyshime për mbetjet e pesticideve, sepse faktikisht edhe kushtet natyrore i krijojnë mundësit që një pam, një perem të pjeke të zhvillohet në kushtet normale dhe nuk ka nevoj për shpenzime as nga vetë bëjqit për të përdor pesticide. Po, se të ato janë të kushtushme. Kryesisht kontrolli i pesticideve fokusohet në muajt
e fillimit vitit, duke përfshi shkurtin, marsin, prillin, deri, eventualisht, maj pas majit, shtetet si Shqipëria vetëse e arrinat kushtet klimatike. I kanë kushtet klimatike që faktikisht s'ka nevojë të ketas import. Faktikisht zhvilluan bimët edhe jashtë serave. Po, shumë shpejt po kalojnë minutat, zotri Kaçaniku, po e dëgjoni që Avuku thot se jemi korrekt dhe bëjmë kontrole më shumë, ndoshta se sa vend të rajone. Se jam jashtëzakonisht i afërt me temën, jam edhe antar i bordit dhe shumicën e çështjeve para se ti hell në ajër, në etër të mediumeve, unë jap se edhe si propozime të rendit të agendës, të rendit të ditës e bordit. I mendoj që jam mjaft aktiv dhe mendoj që jam mjaft kontribus sepse ja kam vënë vetë atë detyrë. Dhe unë po i kthejmë këti 1%-shit. Këtë 1%-shit e kam trajtuar disa herë edhe këtu edhe në studio tjera, e kam trajtuar edhe në takimet e bordit dhe gjithmonë kam betur i mangët në përgjigje definitive. Pse i mangët? Sepse, ju lutem, mbështeten në dokumentacion, ndërsa Kosova, Republika e Kosovës, nuk ka kontrat bilaterale të tregtisë me asnjë shtet, dhe asnjë shtet nuk e garanton dokumentacionin e vetë. Dhe me thonë, dokumentacioni është i pavlerëshëm, sepse ne nuk kemi insistuar që të japim vlerë. Pastaj, ne kemi dyshime se mostrat, disa lojet të mostrat, disa mostrat të mundshme, i jep vëzici, i jep ku inspektorit në dorë. Nuk merën nga maunja, nga kamioni, nga shtëperi. Këtu, a keni kontributi shka? A do duaj ndoshta që edhe ju të jeni prezent në të rastet kur bënë? A ju lejohet? Kemi kërkuar. Në mënyrë që të hiqet dyshime? Nuk në lejohet, sepse ne nuk kemi të certifikuar. Po mirë, nuk pëllypim na forcë vendimi. Nuk ka drejtë edhe konsumatorin, për përfaqësu si konsumatorin në jetë prezent? Po ne përkojmë me qëtë pranishëm. Prania jonë. Së cili kërkojmë? Ndikon mjaftushëm. Se cili të zotë Lamiri ka të drejtë? Kur të dani, këtu publikesht, kush të dani edhe nga mediat, disa nga kolege tu i gazetar. Cilat e nga shkojnë, pra dhe në arqme. Mund të vinë, sepse nuk ka sekret. Shkojnë bashkë me bordën, edhe bashkë me... Nuk ka... Edhe Lamirin e marim e vete. Ushtu shënë e detyres e dritorit a ukes. Nuk ka sekretin kontrolin kufitar. Ato jenë prezent edhe dy mekanizma tjerë shtetror, dhe kontroli kufitar është shumë transparent. Ne kemi bërë dhe kontrolin planit të kamerave. Dyshimet tona edhe më shumë kanë filluar të bëjnë të bazuara kur para 2 ose 3 vitesh e bëm të madhe, nuk e bëm aqë të madhe sa e meriton të bëja madhe rasti importit të mishit nga Belgjika. Po, kemi diskutuar dhe... E kemi diskutuar, e patëm një mledhe që është transmituar publikisht në mledhe, unë deklarova se të nesërme e kishim mledhe në portit. Do të kërkoj masat të njëta pa ato që i ka kërkuar dhe zbatuar edhe parlamenti Belgë ndaj keqë bërëzve atje. Dhe unë u pamundsova të marë pjesë në mledhe në portit. Bordi ka vendosë pa pranin time, pa pranin e konsumatorit. Dhe aje rast për AOK-ën është mbyllë, por për qytetarin konsumator, taksa pagusë të Republikës e Kosovës, aje rast nuk është mbyllë. Kjo dëshmonë se nuk është bërë fjalë për 20-60 tonelata mishë të inkriminuar, po mund të jashtojmë, të ashtë dyshime është i bazuar, mund të jashtojmë 1-0, mund të jashtojmë 2-0, mund të jashtojmë 3-0. Por biznesi funksionon, biznesi ka qëllar të mbyllet. Dyshime mund të ketë dhe ne vetë si konsumator kemi dilema, kemi dyshime dhe nuk i besojmë faktikisht ushqimi që e konsumojmë, jo vetëm pemve dhe perimeve. Dhe qëfar mbetet në dorën tonë është që të mundemi të bëjmë një përzgjedhje, aqë sa ke mundësim përzgjedhje, apo dhe në pastrimin e shojmë veç se vetë konsumatorët, pemët dhe perimet e përdorin sodën bikarbone, apo sodën e bukës, me të madhe. Ose ufullën. Ose dhe ufullën. Të desha të themë, sa keni informacion, nëse veç i kemi në treg të pesticide për të cilat ju po flesni, a i shkatrojnë uthulla dhe soda bikarbone? Sepse prej dyqanit edhe sot bikarbone me të mdajat marim. Ato që keni lezuar ju në për internet i kam lezuar dhe unë dhe kush do që më pyytu në e ja po ashtu këtë këshilë që do të pastrojt produktit disa kohë në ujë dhe të mbajt një 10 minuta në një enë me nëndikimin e sodës o bikarbonës ose nëndikimin e uthullës. Dhe një përzgjedhje tjetër, po e mërë rastin e mishit. E kam thënë dhe për e përsëris, dhe kure kam thënë, unë ka qëndasht dhe avukë e të veproj. Mos të blijet mishi i cili nuk shijet nga okullë dhe nga bora. Sëpse nëndikimin e interferenceve, ndryshimeve të temperaturave, a i mish disa herë e ka marë rrugën e shkridjes
por nuk ka shkritëri, pra është ngrirë prap dhe e ka formuar atë kondenzatin ngrirë. Dhe ne kur blejmë diçka duhet ta shohim atë që blejmë. Dhe ne kemi raste në supermarkete që ai mish i tillë ka nisë të thahet. Nuk është më mish i freskët. Figuron si mish i freskët, po është mish i tharë. Nuk është i rrezikshëm, po nuk është cilësor. Pra, mishna të bardhë, të peshkut edhe të pulës. Mos bleni, aman, ju lutem, mos bleni, nëse nuk shihen nga bora dhe nga akulli. Apo pajtohë është ka mirë. Unë gjithmonë e tham ata që është zyrtare, ata që është bazuar në letra, në dëshmi, në ligje, në rregullore, ne jemi autoritet ekzekutiv. Cilat jeni përmeni shumë çështje cilat ka kompetencë që të ndikoj, në qoftë se e din që një inspektor merr mostrën prej shoferit, është mirë me raportu të organet, edhe ne si autoritet jemi të interesuar që asnjë zyrtar të mos e dëmtoj punën e grupit. Mos e bllokoni fondin që e keni votu për ndihmën e shoqërisë civile për informim. Mos e bllokoni fondin. Unë nuk jam në ndjeni për këtë çështje. Unë jam në ndjeni, po flas me kompetencë publike. Shiko, brenda agjencisë jeni në mekanizmin më të lartë mbi qëshërs të autoritetit dhe ju mund të ndikoni. Por ato që ne i prezantojmë para shtetarëve, para publikut, ato duhet jenë mirë të argumentuara, për shkak se qytetarët ndihen të shqetësuar për ata që konsumojnë dhe ne e bashkë ndjejmë këtë, sepse si autoritet me gjitha trupa tona inspektuese dhe ato testuese në laboratore, çdo ditë po punojmë që të bëjmë më të mirën që të arrijmë që të kemi produkte sa më të sigurta në treg. Niveli i sigurisë së produkteve çdo vit është duke u ngritur dhe po ashtu niveli i vedijes së konsumatorëve tonë çdo vit po shënon rritje. Faleminderit që ka një ngritje të. Çdo emision, çdo ngritje shqetësimit, çdo kronik, çdo informat që japet nga mediumet i kontribuan rritjes së nivelit të sigurisë së vend. Dhe sigurisht edhe shoqërisë civile, dhe ne edhe me shoqërinë civile, duke qenë se ju jeni antar i bordit në agjenci, por ky ndoshta nuk është e mjaftueshme vetëm ky trajtim për të qenë antar, por është mirë që edhe më shumë të bëhet, sepse siguria ushqimore është çështje nacionale, është çështje shtetërore, është shëndeti i popullit, është pasuria më e madhe që ka një vend. Dhe ne të gjithë duhet të kontribuojmë, nuk duhet shihet si pal ndaj njëra tjetrës, por ne bashkanisht, se cili që ka dëshmi, ka argument, ka dijeni, le të kontribuaj dhe ne jemi shumë të interesuar që si autoritet të bashkëpunojmë me të gjithë që gjatë gjithë kohës të shënojmë rritje në nivelin e sigurisë dhe cilësisë së produkteve. Një fatkeqësi është në vendin tonë. Kjo është esenca që çdo herë bëjmë debate të tilla. Ne duhet ta kemi, ne e kemi faktikisht një argument dhe një problem ky që ndikon në cilësinë e produkteve, ajo është që konsumatorët tonë janë të varfër dhe çmimi është elementi bazë ndaj kryesori në blerjen e produkteve tyre. Megjithatë, pavarësisht çfarë produkti është, nëse është më i lirë apo më i shtrejt, sopaku ai duhet të jetë i sigurt. Po, dhe këtu është esenca, ne po flasim për sigurinë, sepse jo të gjithë kanë mundësi të i blejnë më të shtrejtat. Po, dhe pikërisht për këtë pikë ne jemi të sforcuar që të kryjmë kontrolle edhe më shumë që të arrijë siguria për socialet. Po, Kosovë nuk janë të lira. Jo, po flasim çmimet janë të shtrejta, e dim, por po flasim që njëti produkt mund të jetë një cilësie. Me çmimin e njëjtë produktit me 10 fish rrog më të ulët se çka ka Bashkimi Evropian, e pagujmë këtu në Kosovë. Po. Tema e çmimeve që janë ngritje është temë tjetër që do ta diskutojmë në ditët vijuese, po, sepse kemi hyrë në terminin e rregullt, përndryshe ka ngritje të çmimeve. Ka. Këtë e dim është tregu i lirë, por në anën tjetër pandemia e ka bërë vetën dhe këto çmime janë të rritura kudo në botë, faktikisht jo në vendin tonë, por sot po e lëmë kaq sepse po hyjmë në terminet e emisioneve tjera. Urojmë për një siguri më të madhe të qytetarëve, të dim çfarë po ham, sepse ajo është jeta dhe shëndeti. Faleminderit për prezencën e juaj. Faleminderit juaj për kontributin. E përfundojmë pra këtë bisedë, njëkohësisht edhe këtë paradite të sotit, duke uru një pasdite të mirë, ndërsa së bashku takohemi sërish nesër nga ora 9:05 minuta. Takohemi përsëri nesër në të njëjtin orar. Kalofshi një ditë të mirë.